varfëria është ulur krëmkryq edhe në familjen Haska në lagjen Dunavat në Gjirokaster. Vetëm 26 vjeçe, pranvera është nën e katër vajzave, më e madhja prej të cilave në klasën e parë, ndërsa më e vogla vetëm 10 muajshe. Të papunë dhe vetëm me pagesën e ndihmës ekonomike, familja prej 6 anëtarësh jeton në një banesë të vjetër gjirokastrite, që ka të banueshme vetëm një dhomë, ndërsa edhe aty, ku dhomi zotron lagështia, e muret e çatia e banesës rrezikojnë shembjen, duke rrezikuar seriozisht jetën e prindërve dhe vajzave të mitura. Pranvera tregon se është tepër e vështirë të jetohet në kushte të tilla, po aq e vështirë sa edhe të gjendet një punë së paku për bashkëshortin e saj. E madhja është 7 vjeçe, e dita është 5 e pak, kjo është 3, e treta kjo është 10 moshë. Sa ko keni që jetoni në këtë? Kemi 6 vjetë. Buri punon? Jo, është papu, ka të pak të ndi vjetë papu. Edhe kur ka punuar me copa në privat. Delë me letë drunën për përronjë dhe janë grojëmi me sopë. Kemi... Kemi gatuar familja sopë për drunë? Sot kam bërë, asgjë. Situata bëhet edhe më e vështirë në ditët e ftohta të dimrit për të jetuar në banesën ku mungojnë pothuajse të gjitha pajisjet elektroshtëpiake dhe ku frigoriferi i vjetër dhe i ndryshkur është krejtësisht i boshatisur. Nuk na përfillon fillin fare. S'do t'ja dinë njëri. Edhe asistencën e kemi lidh me një luftë të shumë të madhe. Se se meritoni thoshin. Ajo është në shkollë. Ç'a do haj ajo me vete, ç'a do haj kjo, do libra, jo do kjo. Jam krimu në borxhe. Ja bleva asaj mora borxh. Jam krimu në borgje. 500.000 lek kam atje poshtë e ndikjat. I kam arru shime. Që kur kemi arru këtu e gjerim sot. 100.000 lek i kam të një tjetër pak më lartë. Keni lagë shtirë në shtëpi? Kemi në të gjitha anët, kjo pikon. Po dhe aqe ka rëgluar burri, se ka hipu lartë dhe ka vonë më shamare. O, s'kemi ku të vemi tjetër. Edhe kjo nuk është tonë. Ne i ka lëndi kush në mirë majtje. Edhe s'kemi mund të vemi të gjejim shpi tjetër. Kjo është panorama e trisht ku çdo mëngjes e mbrëmje, gdhien e ngrysen 4 vogëlushet e familjes Haska, të cilat ndryshe nga pjesa më e madhe fëmijëve, kanë vetëm një dëshirë të madhe, një shtëpi më të sigurt për jetën e tyre e më të ngrohtë.